Shëndetje nxënës, jam Ilajm Shefqeti, mësim nasi matematikës. Sot para jush dhe të paraqes një form kuizi lidhër me inekuacionet, që ka karakter të ushtrimeve lidhër me këtë kapitull. Pyetja e parë lidhër me këtë pjesë të ushtrimeve është, cili rast prej këtyre paraqet inekuacion? Cili rast prej këtyre të trijave paraqet inekuacion? Nëse analizojmë të parën, kemi një shumë të dy numrave, do më thonë nuk është inekuacion. Rasti B, e kemi 3x minus 1 me e modhës e 5. Ky është inekuacion. Rasti C, edhe nëse analizojmë, do më thonë kemi me barazim, të lidhën me barazim. 4x plus 7 bërëvart me 3, është ekuacion. Shohim përgjigjen, e kemi rasti B është i sakt, do më thonë inekuacion është 3x minus 1 me e modhës e 5. Pyetja e dytë, bashkësia e plerave të ndryshore x të tilla që x i maj madhë se minus 4 e maj vogël baraz me 5, e parasitur si interval është njëra prej këtyre, cila prej këtyre është e zidhe sakt. Shohim shenja të jo barazimit me vogël, këtu i kemi klopat e vogla të të mesme. Tash, ku janë klopat e vogla, njëra prej këtyre duhet tjetë sakt, sepse këtu është me vogël. Këtu me vogël baraz, atëhere kemi, këtu i kemi pjesën intervalit e hapur, nësa masi është kjo barabart, mund tjetë, do tjetë intervali mbyllur. Dhe me thonë, kemi përgjigjen e sakt në B. B është përgjigja sakt, pra prej minus 4 deri në 5, 5 që është mbyllur. Pyetja e tretë, cili është dallimi ndërmjet numrit të zgjidhjeve të një inekuacioni dhe të një inekuacioni linear? Kur zgjidhim një ekuacion, kemi rastet e mundshme, mund të ketë një zgjidhje, mund të ketë më shumë zgjidhje ose mund edhe të mos ketë fare zgjidhje që quhet kontradiksion. E shohim përgjigjen. Ekuacioni mund të ketë një zgjidhje të vetme, pa kufi shumë zgjidhje, por mund të mos ketë zgjidhje fare, ndërsa inekuacioni ka një bashkësi të zgjidhjeve. Nëse me rastin e zgjidhjes të një inekuacioni, rezultati i fituar është x më e vogël se 3, cili është intervali i sakt për bashkësinë e zgjidhjeve të tij, nën A, prej 3 deri në infinit, prej minus infinit deri tek 0 ja duke përfshirë 0-n, apo prej minus infinit deri tek 3-shi. Tash kemi këtu vlerat x më të vogla se 3, më të vogla se 3, këtu i bie që janë më të mëdha se 3, këtu më të vogla se 0 duke përfshirë 0-n, ndërsa këtu është prej minus infinit direkt tek 3-shi. Do të thonë këto vlera të gjitha janë më të vogla se 3. Shohim përgjigja e saktë është C. Përgjigjen e saktë kemi në C. Shkojmë me pyetjen e 5. Cila nga vlerat minus 2 apo 3 apo 4, 5 apo 7 është një zgjidhje e inekuacionit? Se inekuacioni ka shumë zgjidhje, por një zgjidhje e këtij inekuacioni 4x minus 3 më madhe se 17, cila prej tyre është një zgjidhje? Nëse i përvoni vlerat me radhë, minus 2 e përvoni, 4 her minus 2, minus 8, minus 3, boj minus 11, negativ së mund tjetë maj madhë se 17, negativ jenë matë vëgjër edhe se 0. Vlerat tjetër 3, 4 her 3, 12, minus 3, 9, 9 shë nuk është maj madhë se 17, dhe më thonë asë kjo nuk është zidje. 4 her 4, 16, minus 3, 13, nuk është maj madhë se 17, e përvojnë 5-shin, se e kemi edhe këtu si opcion 5-shin, 4 herë 5, 20, minus 3, 17. Atëhera është kjo zgjidhje, 17 doli, 17, ma i madhë se 17. Nuk është asë kjo zgjidhje, me sigurisht nuk është. Sepse nëse do t'ishte këtu edhe barabart, atëherë 17 do t'ishte barabart me 17. E shohim vlerën që nga kam bejtë 7-shi, 4 herë 7, 28, minus 3, 25, ma i madhë se 17. Atëherë kjo është zgjidhje sakt, në nëse. Shkoj me pyetjen e 6. Cila është bashkësia e zgjidhjeve të inekuacionit x minus 4 më e madhe se 2 e më vogël se 8 ose x minus 4 është ndërmjet 2-shit dhe 8-shit? Në qoftë se të tri gjymtyrëve të inekuacionit u ashtojmë numrin 4, me që këtu është minus 4, ja shtojmë numrin e kundërt, atëherë 2 plus 4, 6.
Cila prej këtyre është 6, kemi këtë 6. Nga ona tjetër, nëse e shtojmë 8 si t'ja shtojmë 4, pa 12, shumë a 12. Edhe këtë minus 4 plus 4 0, atëherë nëse këtë e zgjidhim ka dalë sipas që është kemi mësu më heret, atëherë kemi rastin A si zgjidhet e sakt. Pyetja 7. Gjatë zgjidhjes së ekuacionit 3x më e madhe se 5x plus 6, arrim edhe në hapin vijues. Do të thonë gjatë zgjidhjes, mërim edhe tek ky hapi, minus 2x më e madhe se 6. Tani, cila është zgjidhja e ekuacionit këtij? Cila është zgjidhja e këtij ekuacioni atëherë? Këtu nëse pjestojmë minus 2, nëse pjestojmë numër negativ, atëherë ndrën shenja. X del më vogël, 6 pjestu për minus 2, minus 3. E para është x më e madhe se 3, x më e vogël se minus 3, edhe x më e vogël se 3. Tash, me që thamë, ndrën kohja, 6 pjestu për minus 2, minus 3, e kemi rastin B, si dhe sakt është rasti B. Gjë që mund të provohet edhe vetë mund të provoni drejt për drejt në një ekuacionin edhe në fillim. Nëse këtë zavendësojmë minus 3, kjo anë është minus 9, më e madhe, këtu 5 herë minus 3, minus 15, minus 15 plus 6. Minus 15 plus 6 të njësojmë edhe në del minus 9. Këtu e kemi minus 3 herë ma e vogël se minus 3 dhëtë me qënë, dhe më thonë minus 4 mund të aprovojmë. Nëse aprovojmë minus 3, në del barabartë, atëherë ma të vogël se minus 3, minus 4, minus 5 me radhë, kështu ma të vogël halo. Kemi pyetjen e fundit, pyetja 8, është parasitë zgjidhja e një ekuacioni në mënyrë grafike. Cili prej këtyre inekuacioneve e ka zgjidhjen e paracitur grafikisht? I pari, i dyti, apo i treti, cili kur të zgjidhet, zgjidhja në formë grafike del kjo, x i më i vogël se minus 2. Tëtë me i provu, dhe më thonë me i zgjidh, nëse provojmë të parin 3x minus 6, atëherë, minus 2x, 3x minus 2x, me të vetëm x, 10, këtu e këpatëm minus 6, atëherë, do të me jashtu 6 të dyanve, të knejnë 16, x i majmë se 16, atëherë nuk është të sakt aja, me siguri, këtu 2x plus 3x, 5x, minus 22, me e vogël se minus 7, i bojmë logaritin njësimi, do më jashtujmë 22 këtu, atëherë këtu e kemi minus 7 plus 22, 15, edhe në këton minus 22 plus 22, 0, 5x, me e vogël se 15. Kur pjestujmë me 5, 15 pjestu për 5, 3, x me vogël se 3. Kemi prej këtu ujtë x me vogël se 3. Edhe në meti rastit se, minus 10x plus 17 me modhe se minus 3. Atëherë, jam zbresim 17 të dyanve, minus 10x, 17 minus 17, 0, me modhe se minus 3 minus 17 bëjnë minus 20, e kemi minus 10x me modhe se minus 20, pjestu me minus 10, x i ndrën kohja me vogël, se minus 20 pjestu për minus 10 është minus 2, është 2, pozitiv 2. X i maj vogël se 2, dhe më thonë kjo është zgjidhja sakt është në nëse. Shohim e kemi edhe zgjidhjen e rastit në nëse. Minus 6 x minus 4 x me më dhe se minus 3, atër këta 2 bërë minus 10 x plus 17, këtu për mungon 17 që dhe më thonë nuk është përshkru të tamon në ekuacioni, plus 17, edhe zgjidhja është x i më i vogël se 2. Suksese në nxënës këtë mund të aprovoni edhe vetë, të më thonë pa e këshiku zgjidhjet, mund të aprovoni edhe vetë. Suksese, mirë po fshim në njësin tjetër mësimore.